Dominicana y el repito. Y el Caribe somos tú y yo. Motra e vogël, po sherin e madh. Ky epitet i ri mbukur dhe e përkufizon sakt misionin e voleibolistës tiranase, Adelaida Prenga, falë së cilës tashmë tri lojtare të kombëtarës shqiptare kanë zbarkuar në dritën e Gjilanit, u bë tamam një gjysmë Shqipërie në Kosovë. Në të vërtet, një rëfim kaq të këndshëm dhe shumë befasues e bëri realitet lidhja e dashurisë mes trajnerit të skuadrës Lorik Ilazi dhe voleibolistës së kombëtarës shqiptare Adelaida Prenga, dashuri kjo e cila ka lëshuar rrën në Kosovë dhe çifti i ri bëri edhe martesën. Adelaida ka disa vite që luan me dritën dhe ju gëzuar shumë sukseseve e trofeve. Po kaq i gëzuar ishte edhe trajneri i skuadrës Lorik Ilazi, i cili nuk e la më kaq misionin e tij, që nuk e shfaqte hapur, por kishte punuar me përkushtim për ta bërë realitet. Fillimisht e zuri sherrin motrën e madhe, Amarildën, që e solli në Gjilan dhe me të cilën drita fitoi Superkupën e Kosovës. Por në fund janar ndodhi edhe befasia që pak kush e kishte pritur. Duket se Amarilda dhe Adelaida ja kishin shkelur syrin edhe një misioni që në shikim të parë duke i pamundur. Ja dolën ta bindin yllin e voleibolit shqiptar, pse jo edhe njërën ndër voleibolistët më të mira në Evropë, Ariola Prengën, që të vinte në Kosovë, më sakt në Gjilan. Kështu pra që nga kjo e shtun, Ariola që lua në rolin e pranueses, ju bashkua motrave të drita. Ja pa ta dhënë vetës dëtyrë që një ditë i bashkoj të tri motrat Prenga në dritën e Gjilanit dhe ja dolën më sukses, që nga dita e sot me Amarildës dhe Adelaidës, i është bashkangjitur edhe Ariola Prenga, e cila do të jetë për forcimi më i madh që ka ardhur ndonjëherë në Kosovë, thot me ngazlim trajneri Lorik Ilazi, i cili nuk fshi optimizmin se më këtë treshe atomike do të bëjnë një shëtitje të bukur në Superligën e Kosovës dhe në garat e kupës. Ngadal, por më kujdes se për kushtim jemi në udhë të mirë, ta bëjmë një skuadër të denjë dhe konkurruese për garat ndërkombëtare, nuk ka dyshim se këtë do ta bëjmë, thot Ilazi. Ariola Prenga me 16 janar fitoi kupën e Norvegjisë me skuadrën e saj Randaberg, duke mundur 3-0 në finale ekipin Oslo Volley, dhe pasi ka mbyllur aventurën në shtetin Nordik, pritet që të hënon ti bashkëngjitët skuadrës së saj të re, dritës së Gjilanit.